Pritet sot vendimi për Fatmir Limajn dhe bashkëluftëtarët e tij në rastin Kleçka. Kolegji gjyqësor, i cili muajve të kaluara është marrë me shqyrtimin e akuzave në rastin Kleçka, pritet të shpallë sot verdiktin. 10 shpjestarë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, në mesin e tyre dhe Fatmir Limaj, akuzohen për krime lufte. Avokati i Limajt, Tom Gashi, ka shfaqur bindjen se trupi gjykues do të marrë vendim lirues. Për këtë rast, Limaj dhe të tjerët janë shpallur të pafajshëm gjatë një procesi paraprak gjyqësor, por ka qenë Euleksi më pas që ka kërkuar rikthimin e gjykimit në Gjykatën Supreme. Rihapjen e procesit Euleksi e ka mbështetur në dëshmitë nga ditari i cilësuarit si dëshmitar X, i cili tashmë ka vdekur.